U rikthyem në studio të dashur shikues dhe tani është momenti të realizojmë edhe intervistën e parë për këtë edicion. Kemi kënaqësinë që studion të ndajmë me Hana Berishën nga organizata joqeveritare Nisma e të Rinjve për të drejtat e njeriut në Kosovë, ku do të flasim për javën e të drejtave të njeriut. Mirëmëngjesi Hana dhe shumë kënaqësi që sot je pjesë e emisionit tonë. Mirëmëngjesi, faleminderit, kënaqësia është jame. Hana, faleminderit shumë që je prezente, edhe po filloj kështu më njëherë me të pyt se sa jemi të vetëdijshëm ne si popullat, se sa është e rëndësishme java e të drejtave të njeriut dhe sa japim rëndësi? Spari, java e të drejtave të njeriut që organizata YRKS e organizon është edicioni 11, edhe ka ndihmu që për gjatë viteve me ushtu vedisimi edhe në është ta dëshira ma e ma dhe për me ditë pak ma shumë për të drejtat e njeriut. Shu që po besoj që është sukses për drejsa e mi të e organizu edicionin e 11 edhe interesimi njerëzve është këgja i madhë, sidomës si rinis me cilë në e kemi si grupunus mas shumë të. Edicioni një mdejtë rikëthet me temën kërkojmë liri. Se këj fokus? Ka qenë si ide kur e kemi mbajt brainstormin që në zyre se qka po kërkojmë këtërë mbi të drejtat e njeriut edhe kur kemi mendu shumë shpej që është një thirje urgente kundër diskriminimit, kundër femicidit, kundër dhunës edhe queerfobisë. Kështu që na kërkojmë liri kundër dhunës më shumë të mbi grupet e marginalizume. Po cilat janë mesazhet kryesore që dëshironi me i përcjell për mes këti edicione? Për mes këti edicione, si gjithmonë, dëshironi të përcjellim mesazhin kryesor, që liria edhe të drejtat e njeriut janë fundamentale dhe universale, edhe nuk ka këtu përjashtim këtë flasim për lirit e të drejtat e njeriut. Hana, kur ka me fillu kjo javë me ushënu edhe me qëfar loj aktivitetesh ka planifiku organizata? Java e të drejtave të njeriut vëcë është të uafru edhe prej javës jetër kemi me fillu duke fillu prej datës 10 dheri me datën 13 djetor, ku ka me pas sër aktivitetesh për gjatë këtyne 4 ditve. A mund është më nafur më shumë për këto aktivitete, më në detaje, se qka ka me pas? Po, pa dyshem, njoni prej aktiviteteve kryesore që për vitin e tretë do të apërzgjedhim aktivistin e vitit, edhe është bo një paneli jashtë me të cilën organizata nuk ka të bëj edhe përzgjedhja është komplet anonime, e kemi hap një thirje ku njerës e kanë pas mundësin për me votu personin cilin e shojnë si aktivist të vitit, kështu që i ditën e parë kemi me fillu me përzgjedhjen e aktivistit të vitit edhe ndarjen e çmimit, me një aksion rrugor, gjithashtu edhe me një konferencë hapse. Po si mundin njerëzit me u inkuadru në këto loj aktivitetash? Të gjitha aktivitetet kanë me qenë publike dhe të hapuna, ne jemi këgjat ofërt me publikun edhe me aktivistët tonë për mes rjetëve sociale, gjithashtu agendave që është publiku ditën e djeshme, kështu që të gjitha ta që kanë interesim të në ndjekin ose të interesohen pak ma shumë bi aktivitetet tona, mundën me na përcjell në social media apo në website-in tonë. Qka ndërmer organizata në mirë që me erit rjetin e vullnetarve, kontribuzve në aktivitetet e saj? Organizata funksionon edhe punon për mes tri programeve kryesore, është programi Rule of Law, është programi Dealing with the Past ose Balafaqimi me të kaluamën, edhe Youth Empowerment. Për mes këtyne programeve ne kemi sër projektesh të ndryshme që për mes tyne ne jemi shumë ofër me këta tri student cilët kanë interesim, po gjithashtu edhe për mes exchange programs ose praktikave të ndryshme që ne i bojmë për gjatë Balkanit. Po, Hana, në vendin tonë Kosovë, cilat janë sfidat më të mëdhaja që i hasni gjatë promovimit edhe mbrojtës të drejtave të njeriut? Pa dyshim, sfidat janë të shumëta, sidomës këto kur i ndëgjojmë për mes lajmeve dhuna sistematike që ndodhe dhe kryesisht ndodhe për mes familjeve të ngushta, dhuna ushtrohet nga një familjari ofërt, kështu që këtu janë disa peripeti edhe disa sfidat mëdhaja që na i hasim, kur na kthejnë në pikën zero me punën që e bojmë. Po gjithashtu edhe është një motiv shumë i madhë që na mës me undalë edhe me mbrime një piku këto edhe nuk ndodhin edhe mo nuk i ndëgjojmë. A bashkëpunoni edhe me organizatat tjera që pëthuaj se kanë qëllimin e njëjtë? Po, pa dyshim, na kemi shumë organizata me cilat kemi kontakt ose kontakt ditor, që përmenda dhe ma herët
praktika që i mundsojnë studentëve ta aplikojnë këtë praktikë 3 deri në 6 mujore në për organizata që ndojnë misionin edhe vizionin e njejtë si ne, për mes programeve të njejta. Po si mundën me ndimu institucionet edhe shoqëria civile për të luftu femicidin edhe kuirfobin? Ndoshta duke qenë të zëshëm, ndoshta duke mësu ndalë edhe ndoshta duke na përkroa neve si shoqëni civile që jemi aty gjithmonë kur këto ndodhin, po edhe nëse nuk ndodhin, e duhet me qenë gjithmonë kogja vokal në mbi të drejtat e grave. Sa mendon që është rritë vedisimi i njerëzve përsa i përket kësaj çështje ndër vite? Po besoj që vetëse ka pas një rritje kogja të madhe, duke e marë parasysh lajmërimin e rasteve që ndodhin në polici, po besoj që rastet tash janë kogja më publike dhe lajmërohen, që mësë me mbri dheri të pika ma e keqe që mundet me ndodhë dheri të vrasja. Kështu që po besoj që ndër vite vetëse është rritë vedisimi, por ende ka kogja punë. Po si e shumë të ardhmën këtë pjesë? A me ndonë që ka me pas ndryshime? Edhe kur? Kur nuk e di, nuk besoj që mundet dikush me dit, po jam kogja pozitive në këtë aspekt, përderi sa rastet po lajmërohen, që mos me emri deri të pika ma e keqe, atëherë po besoj që jemi në rrugën e duhun, gradualisht. Ashtu organizata aktive edhe në aktivitetet ndryshme në trajnimin e grave, në vëdisimin e tyne, sa jeni aktiv në këtë pjesë? Ne jemi kogja aktiv në edukimin e trimve mbi të drejtat e grave, edhe po besoj që kështu na e mujmë për me emri të ndryshimi edhe të vedisimi, po. E kemi shumë prioritet edukimin e trimve në këtë aspekt, se rinia vëtëso është e ardhmia jonë për këtë arsye dhe na vëtëse i kemi bo një analizit e cila do të publikohet në gjatë javës të drejtave të njeriut, ku bo një analizë mbi linqimin edhe gjuhën e urejtjes që përdorët në librat shkollor. Që që gjithashtu iftojt gjithë publikun, mundëm për me ardhë, konferenca ose publikimi raportit do të bëhet në Hotel Sirius, besoj në ditën e dytë të javës të drejtave të njeriut, ku edhe aty i kemi prek pak këto fjallë të se gjuhën e urejtjes që përdorët në libra ose linqimet kunder grave. Po kur jemi të kërinia, me qëfar loj problematika tjera mundoni me u fokusu që me i vedisu të rejtë? Problematikat përveç vedisimit edhe shkollimit të mirë fillt, na mundohemi shumë përmes programit Rule of Law, ti edukojmë ata edhe mbi studimet që ata ndoshta dëshirojnë të vazhdojnë tutje, mbi të drejta të njeriut si të drejta univerzale, mbi të kaluarën që është shumë e rëndësishme, që ta dim dhe t'i marim informatat e vërteta dhe të mësë ushqejemi me propagandën që shumë shpesh neve në servohet. Po cilat janë problematika që mësë shumë t'i hasni? Mbi tri, me trit? Po, me trit. Problematika, nështa që shumica e tyne nuk kanë edhe shumë qasje, mbi edukimin jo formal edhe nuk kanë vedisim ose nuk janë të familiarizum përshkak që janë të mësum vetëm me edukimin shkollor, edhe kjo edukimi jo formal është diçka hala shumë e re për të rinjt, edhe nështa prania e tyre për herë të parë në këto programe ju vjen pak si diçka e re, po mas ne qështu edhe i formojmë këta aktivist përshkak që edukimi jo formal i bën ata të janë shumë të lirëshëm, jo nështa gjithmonë në sistemin si bankat shkollore që janë. Cili është aktiviteti më i preferuar nga antarët e organizatës apo tem nga vullnetarët? Aktiviteti javës të drejtave të njeriut. Nuk po di, nështë ta më i me tregu aktivitetin tem që me nëzis po pres, është lansimi i video animacionit edukativ. E kemi bo një animacion që është dikun rrëth 25 minuta, në bashkë punem me disa ekspert të fushës, ku i kemi mbledh të gjitha faktët se qka ka nëndodhë edhe qka shpiu dheri të lufta, pavarësia e Kosovës e krejt këto, krejt kjo për edukimin e trimve edhe njohën se qka ka ndodhë prej vitit 89 dheri në vitin 2008. Kur ka me ndodhë më saktësisht kjo aktivitet që t'ju bëjmë thirje tani gjithë trimjëve? Aktiviteti do të ndodhë në datën 12 djetor në Kino Armat duke filluar prej orës 6. Jemi në përgaditje e sipër, përshkak që mundemi me pas një interesim shumë të madhë, jemi ende në diskutim se a mundemi me përbalu edhe a mundemi me bo
këtë aktivitet publik, po po besoj që mundën me unë joftu edhe në rjetët sociale mbi këtë. Po, a ka interesim deri tash të rinjve? Në pjesëmarrjen e aktiviteteve kryesisht. Po, pa dyshim, na jemi të marrë tash sër mesazhës që kur keni me publiku agendën, ka qenë agenda te për e kërkune, se shumicën e rasteve na sigurohemi që aktivitetet janë të finalizume para se me i publiku, që edhe mos me i dëshpru këta aktivist që diçka me ndodhe dhe mos me u zhvilluaj aktivitet. Edhe kemi marrë shumë mesazhe përmes rrjeteve sociale, po ashtu na e kemi një grup të aktivistëve shumë të mëdhenj që kanë me qenë edhe vullnetar për gjatë këtyne 4 ditëve, kështu që interesimi është halo më i madh se vitin e kaluar. Hana, sa të rëndësishme janë këto aktivitete për të rinjtë tonë? Nështë ta që po na ndjekin edhe tash, ju të regu se sa e rëndësishme është kjo pjesë? Unë mendoj që janë kogja të rëndësishme për shkak që edukimi jo formal edhe mësimët që mundën me u marë për mes këtyna aktivitete dhe puna profesionale që u po për me i përpilu këto aktivitete dhe për me i undihmu që nështë atë zhvillojnë mendim kritik dhe të marin informata dhe ma të tjeshme që ju undihman për të ardhmen, mendoj që janë shumë të rëndësishme përveç ati edukimit që vetë se e bojnë gjithë dëtë. Po, që ka me ndonë së është mangësia kryesore në rinin tonë? Po e zojmë mendimi kritik edhe opcionet të tjera që ti e kështë cek? Nështë ta ka qenë fakti që s'kemi mujtë shumë për me uthtu, po tash nuk për e shëtë si mangësi shumë të madhe, për shkak që tash rinia është këgja e lirë edhe ka mundësin për me dalë, për me pa, po një kësisht po egzistojnë edhe shumë programe të ndryshme edhe exchange të ndryshme për mes organizatave të tjera që rinia nëse vitë se ka interesim, mundën me u angazhu. Hana, edhe për fond, qëfar mesajë do të përcelnit gjithë shikuzve që ndoshta edhe janë viktimat të diskriminimit apo të kërfobis? Une e kësha bo thirje publike që nëse ka persona që ndihën që janë të diskriminun ose janë prej e dhunës sistematike që pëndodh, t'i lajmërojnë këto raste, ne gjithashtu e kemi dhe një platformë që quhet e drejta jam.org, në të cilën website mundën për me lajmru rastet të ndryshme, edhe ato rastet mundën me mbet anonime, krejtë në varet prej personi që shkruan, pastaj që ne mund të t'indimojmë ose t'i direktojmë se ku të orientohen që ta lajmrujnë rastet. Gjithashtu i bëj thirje të gjithve, sidomos rinjtë të na bashkohen përgjatë këtyna aktiviteteve tona 4 ditore. E vërtet, pra kjo është java e të drejtave të njeriu që zhvillohet me sër aktivitetës, kështu publikisht, po ju bëjmë thirrje që të jenë pjesë së cilin nga të rinj, gjithashtu për informata më të hollësishme, marrin edhe në rrjetet sociale. Po, patjetër. Faleminderit shumë, Hana. Faleminderit shumë juve. Faleminderit shumë, shumë kënaqësi që ishe sot pjesë. Kënaqësia jame, faleminderit. E tani, të dashur shikues, nga kjo studio, ne po ja kalojmë linjën gazetarës Sara Shehu, nga ku do të realizojë intervistë me Artan Balaj për ekspozitën individuale Antropomorf dhe Sara Linjën.